Për një javë 30 familje të lagjës pavarësia në rrugën Nermin Vlora Falanski pa ujë të pishëm. Një problem në linjën e vjetër të ujësjellësit në këtë lagje kalon prej një jave pa ujë banorët, të cilët gjatë kësaj periudhe janë detyruar të mbushin ujë me bidona dhe ta transportojnë atë me karroca në banesa. Banorët kërkojnë që këtij problemi të jepet zgjidhje sa më shpejt dhe nëse nuk është I mundur furnizimi nga linja e vjetër, të furnizohen nga linja e re, duke qenë se ajo është funksionale. Banorët e kësaj lagje thonë se kanë gjithmonë probleme me linjën e vjetër të ujësjellësit për shkak të rrjetit të amortizuar, por kësaj here për një javë të tërë uji nuk u ka shkuar në banesë. Problemin e kemi me ujin, kemi një javë pa pikuj. S'vin asnjë çikuj. Po s'ja bëni një javë pa ujë? Pris në përlagje, këtu në ujtë pëtot, me makina e marim që ande e bim shpi, po sa do të ambash, se mba ndo të shpin me pakuj. Ne kemi probleme për uj, vetëm një javë, as uj, as gjë, ujtë e paguajmë të gjitha, në regull, ku do vemi në, unë kam bush në sot ujtë ande me karo, shpi për dhe se mos të kesh uj në këtë ko, mirën kone në veri, taj dhe te, po të ashtin në këtë ko, mos kemi uj, uj jo, të gjithë, uj s'kemi. Që me që do lejmë? Që keni bërë për një javë pa ujë? Kemi mbushur te, unë kam mbushur te. Me karo, me bidona, me mbushan dhej. Pse, si ka mundësit? Do lejmë? Ku do lejmë? Ujë duhe për të pirë. Minë për të pirë a i se mbushur në ujë të fëtot. Po për të larë. Po si a bëni? Ja marte një gjitone, se i vjen më paka, sa i vjen shumë paka edhe mbje pa jo aty. Unë s'kam fare. Fare të linja, unë dhe një gjitone e ime, si janë aty ato që përë. Gjitha një kemi një muaj që nuk vjenë si kur pikuj, esh një paralizuar, të vishë në shpi vjenë era më mëtre, se do të alajmë, do të ashplajmë e qa. Bljet uj, nuk bljet. Se jemi pa punë edhe uj, a zgjes kemi. Kjo punë ka këtu. Një muaj, një, dy, tre, erdi kjo dha ka uj në mëgjes, ngremi që si edhe kone në verit kishëm uj, jo tani. Pa uj një javë. Unë i ka paguar, do të bje libren të fotografëni. I keni paguar? Po, po, jam në regullë. Uj është kam, është ja unë me të veqë, jam e fëmi, jam e të shmur, jam e... Uj është gje parë, ku të vetët marë uju? Ja do vetët me e biduan, po për larë, po për shplarë, po për banjë. Vjetë familja, mirë e s'ka nërë, se s'janë këtu, po të ishin, dojë ishin këtu me ne dhe sotë. Banorët e lagjës pavarësia në rrugën Ermirën Vlora Falanski kërkojnë të funizohen me ujtë pishëm dhe linjat e tyre të lidhen me rjetin e rritu I sjelësit, pas e rjeti I vjetër, jo vetëm që ka probleme pas I dëmtohet her pasere, por edhe kur uju shko në banes, është ndotur për shkak të amortizimit të rjetit.